pyetja e fundit, duke qenë se ju jeni ishit deputete në qarkun e Dibrës, jeni nga ajo zonë. Keni diçka, një informacion më shumë ose cili është mendimi juaj për atë që quhet shtëpia e verë, tashmë që është bërë legjendë në historinë, në historikun e luftës së Kosovës dhe të akuzave absurde që janë tashmë në gjykatën speciale të Hagës? Në fakt, e thatë ju, akuza absurde. Shumë politikanë që janë përfshirë në këtë çështje kanë qenë akuza qesharake të politikës shqiptare. Ju keni qenë aty, keni në atë zonën tuaj? Unë kam qenë në fushatë, njoh si zonë ku është përmendur kjo, sigurisht që s'jam marrë me këtë çështje, sepse kjo është qesharake dhe sot mbas kaq vitesh që e diskutojmë. Asaj u dha përgjigje, në fakt, ju dha përgjigje dhe një ishte një tallje nga gjithë shqiptarët për këtë politikë të ndyrë të këtij kryeministri në këto momente që ndoqi, dhe kaq mund të them për këtë çështje.